kthejrë dhe nxënës të klasës së 9 në orën e gjuhës shqipe. Për sot do të zhvillojmë një temë përsëritje, fjalit dy kryegjymtyshe dhe një kryegjymtyshe. Secili nga ju nxënës dallon fjalit dy kryegjymtyshe nga ato një kryegjymtyshe. 2 përcakton llojin e fjalive sipas gjymtyreve kryesore. Atëherë, në hapin e parë, do përmbledhim një rit e marra dhe japim shembuj për se cilin rast. Llojet e fjalive të thjeshta si pas gjymtyrës kryesore. Pra, ne kemi mësuar që llojet e fjalive të thjeshta si pas gjymtyrës kryesore janë dy kryegjymtyshe dhe një kryegjymtyshe. Kur janë fjalit e thjeshta si pas gjymtyrës kryesore dy kryegjymtyshe? Janë kur fjalia i ka të dyja gjymtyrët. Dhe kemi dhënë disa shembuj. Si, 1. Era pushoi. Pra, era kryefjala, pushoi kallëzuesi. Kjo është një fjali dy kryegjymtyshe, të cilat që i ka të dyja gjymtyrët. Pra, ka edhe kryefjalën, edhe kallëzuesin. Por është fjali e pazgjeruar, sepse ka vetëm kryefjalën dhe kallëzuesin. Le të shikojmë fjalin 2. Era nisi të fryente me vrollë, gjithnjë e me të madh. Fjalia është dy kryegjymtyshe, pra ka kryefjalën dhe kallëzuesin, por ka edhe gjymtyrë të tjera plotësuese si me vrull, gjithnjë e me të madh, pra janë fjali, është fjali e zgjeruar, se krahas kryefjalës dhe kallëzuesit ka edhe gjymtyrë të tjera plotësuese. Të shikojmë fjalit një kryegjymtyshe. Fjalit një kryegjymtyshe quhet fjalia kur ka vetëm një gjymtyrë kryesore. Pra ka o kryefjalën, pra o foljen, o emrin, o kryefjalën, o kallëzuesin. Natë, ecim. Edhe këto janë fjali të zgjeruara dhe të pazgjeruara. Në rastin e parë, natë dhe ecim, fjalia është një kryegjymtyshe e pazgjeruar. Ndërsa rasti 2, natë e ftohtë dhjetori, fjalia quhet një kryegjymtyshe sepse ka vetëm njërën gjymtyrë, por ka dhe gjymtyrë të tjera plotësuese, pra quhet fjali një kryegjymtyshe e zgjeruar. Atëherë nxënës, në hapin e dytë le të ilustrojmë me të zgjeruar fjalit një kryegjymtyshe. Fjalit një kryegjymtyshe janë foljore dhe emrore. Pra, në rastin kur fjalia ka foljen, quhet foljore. Në rastin kur nuk ka foljen, ka emrin, quhet emrore. Pra, ka kryefjalën. Atëherë, fjalit një kryegjymtyshe foljore janë vetore, pavetore. Fjalit vetore ndahen të përcaktuara, të papërcaktuara dhe të përgjithsuara, ndërsa fjalit emrore janë përshkruese, treguese. Le të zgjerojmë në tabelën tjetër, pra dhe të japim shembuj. Pra, fjalit një kryegjymtyshe foljore, thamë, janë vetore dhe pavetore. Fjalit vetore janë me vetë të përcaktuar kur folja është në vetën e parë dhe të dytë njëjës, dhe kemi dhënë një shembull. Kushtu e mendoj këtë gjë. Pra, folja është në vetën e parë njëjës. Të papërcaktuar, këtu i thonë arbëri, folja është në vetën e tretë shumës. I thonë dhe kur me vetë të përgjithsuar, kur folja është në vetën e dytë njëjës, duke ecur në përmali, e ndjen madhështin e adheut. E ndjen, pra, kemi foljen në vetën e dytë. Atëhere, le të kalojmë në fjalit emrore. Pra, fjalit foljore dhe emrore. Fjalit emrore i kemi përshkruese dhe treguese. Fjalit emrore përshkruese janë fjalit të cilat përshkruajnë, si mot i kthjellët. Fjalit emrore treguese quhen fjalit të cilat na tregojnë sende, frymor, mjedise, zakonisht shoqërohen me pjesën ja. Atëherë të dashur nxënës, ju në fletorën tuaj kemi dhënë disa fjali, pra pongryse, diku vetëtiu, ne ecnim, male, fatkeqësia e rëndë natyrës, pra të gjitha këto fjalit
Ju do t'i shkruani në fletore dhe më pas do të përcaktoni llojin e këtyre fjalive. Ju uroj punë të mbarë.